Përshëndetje të nderuar miq, ja ku jemi përsëri në emisionin Pa Filtra dhe përsëri do të flasim për zhvillimet në Kosovë. Po padyshim nuk mund ta shikojmë Kosovën të shpërndar, të shkëputur nga Shqipëria dhe roli që ka Shqipëria në zhvillimet e saj. Për të folur për zhvillimet në Kosovë apo dhe ato panshqiptare, kam kënaqësinë të bëjmë dije që është i lidhur drejt për drejtë nga Gjermania shkrimtari Nasser Aliu. Dikush e njeh për Liz Bukuroça që ka dhe emrin e letërsisë, por Nasser Aliu. Zoti Aliu, faleminderit që jeni me mua. Faleminderit për festën, ju dhuroj përshëndetje. Është kënaqësi. Para se të marrim komentin tuaj, ne kemi përgatitur një shkrim tuaj si editorial të NTV-s në raport me çka ndodh në Kosovë dhe Albin Kurti me Aleksandër Vučić. Ta shikojmë atë dhe pastaj rikthehemi këtu. Me rastin e festës së Vidovdanit, pak ditë më parë, vizita e djalit Aleksandër Vučić dhe një kontroll nga policia e Kosovës u kthye në Mosherri, kjo sepse presidenti Vučić tha se djali i tij është keq trajtuar nga policia e Kosovës. Shkrimtari i njohur shqiptar Nasser Aliu e përshkruan ndryshe ngjarjen. Ai ka kushtuar presidentit serb një shkrim të gjatë kritik, ku thotë se një baba normal nuk dërgon djalin e tij aty ku ka kryer gjenocid. Nëse dërgon dhe je i bindur se atje nuk mund të ndodhë asgjë, atëherë ti djalin ose nuk e do fare, ose rrezikon qëllimisht, ose i beson kulturës së lartë mos akmarrjes te ai popull. Një baba që mburret me rrezikimin apo edhe flimin e djalit, psikopat të tillë ka edhe te ne, kudo. Djali i Vučić për fat të keq ishte vetëm viktimë manipuluar e babait, dhe ardhja e tij për të provokuar tregon helmimin që ja ka shkaktuar prindi. Policia e Kosovës bëri një gabim. Ajo është dashur vetëm ta ruaj çunin, por jo ta detyroj për të zhveshur fanellën. Normal nuk është Vučići. A i kërcënu me luftë dhe pas 13.500 shqiptarve të vrarë nga armata ti, edhe pas 20.000 grave të përdhunuara, edhe pas dobimi të 50% të popullsisë shqiptare të Kosovës dhe pas 100.000 shtëpive të djegura. Pra, ky ishte artikulli juaj sjell nga redaksia e NTV-s, zoti Aliu, dhe unë, po artikulli flet vetë, nuk kemi pse t'i rikthehemi asaj, sepse analiza sipas meje është e plot. Po duat ju pyes për takimin që realizoi Kurti me Lajçak. Si pas jush, pati në rezultat, cili është komenti juaj? Mendoj se ka pasur një rezultat disa i të vogël, një rezultat të vogël. Së pako, kjo mund të kuptohej nga deklarimet e Lajçakut dhe të Kurtit. Mendoj se ka pasur një lëvizje para, mirë po duke se është edhe kjo simbolike. Drejt. Pra ka një lloj rezultati dhe mund të shpresojmë për gjëra më të mira. Unë dua t'ju pyes ju, cili është opinioni juaj në raport me masat ndëshkueshte që Bashkimi Evropian po i jep Kosovës, së fundi edhe Serbisë? Në fakt ato janë sankcion, nuk janë masa ndëshkuese. Vetëm ja kanë ndryshuar emrin, mirë po Kosovë, ndaj Kosovës vihen të sankcione si edhe ndaj Rusisë që janë vënë. Dhe Kosova faktikisht po dënohet për shkak të qëndrimit të vetë kategorik dhe për përëndimin munges kompromisi. Tash e qeveria sotshme duhet të administroj problemet që i ka trashëguar. Dhe me këto probleme, kjo po ka vështirësi për arsye se Kurti janë të gjitha këto gjëra që i ka refuzuar, deri tani tash duhet t'i zbatoj. Dhe shihet se në qendër, dikon në Amerikë, ka ndryshuar diçka në raport me Kosovën. Që mendoni ju, zoti Aliu, në raport me deklaratën e kryetares së Komisionit për Politikë të Jashtme në Parlamentin Britanik, Alicia Kearns, e cila ka bërë buj, ka vënë në lëvizje KFOR-in dhe Kishën Ortodokse Serbe, për shkakun se flitet për armë të transportuara nga Serbia në Kosovë? Kjo është vetëm një dëshmi tash që e paraqet edhe një parlamentar apo një kuvend i Evropës Perëndimore. Mirë po se serbët vazhdimisht armatosin, kjo dihet. Edhe para ca jave u zu një makinë me armë dhe Perëndimi nuk reagoi aty. Si nuk po reagon pas refuzimeve apo ndryshimeve të mendimeve që i pëson Vučići, dhe faktikisht krejt orientimi është që në një farë mënyre duhet të përkullet qeveria e Kosovës, edhe sjellet ndaj saj nuk kanë qenë gjithmonë diplomatike, mi për në anën tjetër edhe kokëforcia e Kurtit është duke ndihmuar që tisi të barikadohen dhe të pamundsohet një zgjidhje. Duke se Kurti dhe
Vucici historikisht nuk ndihen të pjekur për ta arritur një marrëveshje, për ta bërë një zgjidhje si duhet. Drejt. Ndërkohë kemi Van der Leyen, Ursula Van der Leyen, kryetare e Komisionit Evropian, që është takuar me Barnabicin dhe ka folur për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Këto trajtime që i bën Perëndimin ndryshe Serbisë, ndryshe Kosovës, si i shikoni ju? Mendoj se këtu është një sjellje shumë e padrejtë ndaj Kosovës, sepse edhe artikulimet e shpeshta që kanë ndodhur dje më tani, se me pajtimin e Kurtit ose pa pajtimin e qeverisë së Kosovës do të bëhen disa, aprovohen disa gjëra, faktikisht ka treguar Perëndimi se po e trajton Kosovën si një foshnje, çfarë në fakt nuk është. Sepse Kosova nuk është foshnje askujt, Kosova nga viti 1912 këndej lufton për këtë shtet, edhe si kur tishte foshnje Amerikës, do tishte e pamundur që në Perëndim sërbët tashi 20 vite të mos paguajnë as rrymë, të mos paguajnë as tatime, mandej edhe të marrin pjesë edhe në zgjedhje lokale, por të jetë një qeveri që disi si kriminalitet i organizuar, për arsye se ata janë jashtë çdo administratet e shtetit dhe nuk paguajnë as shërbime komunale. Si kur të ishte Kosova vërtet një fëmi, një foshnjë Amerikës, këte e kanë quajtur politikanët sërbë për ta poshtruar Kosovën, do më dhënë për ta minimizuar dhe si shtet, ta që kanë marrë dhe politikanë në Shqipëdar, atëherë Serbia nuk do të guxon të kur të angazhon të mobilizon të armatën dhe të silte në kufi të Kosovës. Drejt, pra duhet një trajtim më dinjitos për Kosovën nga pikpamja e ndërkombëtarve, po themi aleatëve tan historik. Ndërko, fakti që Albin Kurti ka një dialog shumë të vështirë me aleatët ndërkombëtar, SBA-n edhe Bashkimin Evropian. Sipas jush, përgjegjësi më e madhe e Kurtit, kokforsisë së Kurtit, apo e problemeve që ato kanë me Serbinë dhe që nuk duan t'ia lëshojnë Moskës? Domethënë se trajtimi si një shtet i pa qeveri, sepse qeverit e më pashme i kanë abuzuar ambasadat si qendra këshiluese dhe kanë shkuar vazhdimisht aty, dhe nuk ka qenë gjithmonë e sigurt se a ka dhe prej atyre ambasadorve që kanë një qëndrim prosërm dhe kanë gashkuar dhe janë konsultuar me ta, dhe kështu kemi arë në gjendje që ta kemi një shtet i cili faktikisht një shtet të cili ne nuk e kuptojmë, një shtet jo efektiv për të ndërmarë diçka ose për të ndryshuar diçka. Okej. Pyetja e fundit, më intereson mendimi juaj, ne pritëm dy ditë ish presidentin Amerikan Bill Clinton në Tiran, që është autori i qlirimit të Kosovës, së bashku me Tony Blairit. Dhe në Tiran, Zoti Rama nuk pam ne të kishte autoritetet të Kosovës. Do të thotë, po themi njërë simbolik të UÇK, si që është Ramusha Radinaj, apo edhe të tjerë, pa dushim, apo pjestartë të qeverisë Kosovës. Si pas jush, pse ka ndodhur një gjë e tillë? Mendoj se mos ftesa është gjë normale për arsye se kur vizitohet një shtet nuk ftohen edhe njerëz nga shtete tjera. Nga ana protokolare, unë mendoj se kjo është në rregull. E para. E dyta, mendoj se amerikanët te Rama shohin një lider të Ballkanit perëndimor, edhe janë duke i dhënë shumë përgjegjësi dhe kompetenca për të ndikuar në qetësimin e gjendjes në Ballkanin perëndimor. Edhe pse në dukje të parë, duket se Rama është shpeshherë me qëndrim negativ ndaj Kosovës dhe pro-Serbis, mendoj se Rama është duke u përpjekur për të zhbërë një armiqësi shekullore mes Kosovës dhe Serbis dhe mes Shqiptarve dhe kombit Serbë. Mendoj se qëndrimi i Ramës deri dikon është racional, dhe takimi i Kurtit që kishte thënë se nuk do të takohet me Ramën, nuk e shoh si të drejtë. Është dashur të takohet me të, të diskutohet, njeriu nuk duhet të jetë gjithmonë i të njëjtit mendim, por takimet nuk duhet të mënjanohen, nuk duhet të evitohen, sepse ato ndihmojnë të gjendet në zgjidhje, një zgjidhje. Drejt. Po përgjigjen që i dha Zoti Kurti Ramës kur Rama propozoi asociacionin, po themi
draft statutin e Asociacionit Komunave Serbe, Gjermanisë dhe Francës, tha, është e mira që këtë draft statut, kur të takohesh me Aleksandar Vučić, t'ja propozosh për shqiptarët e Serbisë. Si e gjykoni ju? Natyrisht kjo është disi i vjen shikuar nga jashtë kufiri si një lloj paternalizmi, sepse Raman nuk e ka angazhuar askush për ta krijuar një asociacion e para, e dyta ekspertët që janë marrë me atë status nuk janë ekspertë të kushtetutës së Kosovës. Dhe vinë përsëri mund të vinë në përplasje me kushtetutën dhe të mos jetë një zgjidhje. Mirë po si do qoftë, unë prapë do ta konsideroja si qëndrim pozitiv, sepse qeveria e Kosovës së paku, me qenë se amerikanët po thonë kjo duhet të krijohet, është firmosur, kjo duhet të ndërtohet, sepse kanë firmosur dy qeveritë e Kosovës dhe nuk mund të vijë qeveria e tretë dhe thashtë të anulojë atë, atëherë është dashur së paku të ofrojë një asociacion si të Kroacisë. Me qenë se për serbët në Kroaci është në rregull, le ta bëjnë edhe në Kosovë, sepse edhe mosdhënia një fitore ndaj serbëve në Kosovë në veriut do të ishte një pamundësim i integrimit të tyre. Se këtu janë dy pozita, Kurti përpiqet të fitojë ndaj Vučićit, Vučići ndaj Kurtit, dhe kështu që janë barrikaduar që të dy dhe asnjëri nuk e bën një hap para. Dhe derisa Beogradi të vendosë se çfarë bëjnë serbët në Kosovë, atëherë është populli serb do të jetë në një gjendje të vështirë, edhe po ushqen vazhdimisht nga shtypi i Beogradit nga media se qeveria e Kosovës po përgatit dëbimin e tyre. Ajo që është irrituese është se Perëndimi nuk po vërejnë këtë fjalor ose nuk po miret kundër të veprojë diçka kundër qeverisë serbe, sepse fjalori që është atje është fjalori i Serbisë Miloševićit. Media serbe si raportojnë për shqiptarët me ofendime janë ato të kohës i Miloševićit. Dhe për të pasur një zgjidhje me një njeri, me një ultranacionalist, është e njëjta sikur të bëhet një zgjidhje, një konflikti me një ministër të Hitlerit. Është e pamundur me Vučićin, sepse Vučići është një ultranacionalist. Atë që e përmendëm në fillim se ka dërguar djalin në ditën e një festi të krishtere, e dërgon në Kosovë, duke shpresuar se do të ndodhë diçka, ai ka qenë vetëm një karrim aty. Faktikisht, kjo ishte një provokim tepër i masë, si kur ti ndodhte diçka aty djali në Kosovë, faktikisht mund të vinte deri të një shpërthim i një lufte. E ky qëndrim jo korrekt i Perëndimit ishte se asnjëri nuk doli dhe ti atë rreq vërejtjen Vučićit dhe ti drejtohet me fjalët si është e mundur në këtë gjendje të tensionuar të veproni në këtë mënyrë. Problemi në Ballkan sot për sot është se lutjet që i bëhen qeverisë serbe, tash 10 vite, koncesionet që i bëhen e kanë rehabilituar politikën serbe agresive të Miloševićit, e kanë rehabilituar dhe po përpiqen tash që në një farë mënyrë duke i dhënë diçka nga Kosova, ta kthejnë atë nga Europa. Mirë po mendimi im është ky. Vučići nuk kthehet nga Europa, për arsye se edhe Amerika, për arsye se do ta humbte Kinën, do ta humbte Rusin, do ta humbte Indin. Janë disa shtete që kanë, domethënë, një ndikim të madh në Këshillin e Sigurimit. Dhe vullneti i popullit serb nuk është që ti bashkangjitet Evropës. Populli serb është helmuar tepër shumë, atje është një gjendje toksike edhe një gjendje nacionaliste tepër rrezikshme. Mirë po, neve kjo nuk na nderon. Kurti, së paku, ata kryetarë të bashkive duhet i largonte nga ato, për targat nuk duhet të lidhej aq ashpër me rëndësi të gjendet në zgjidhje, sepse interesi i Ballkanit është që të orientohet drejt Perëndimit dhe të integrohet të gjithë së bashku. Rama do të ishte mirë që më tepër të jetë një avokat i Kurtit, se sa të bëhet vetëm avokat i Vučićit. Okej, okay, ju falenderoj zoti Aliu për gjithë komentet që solët në emisionin Pa Filtra. Falenderoj shumë dhe më vjen keshë për shkëputjet. E po tashi jemi në transmitim, kështu që janë gjëra që ndodhin, hajteku na i ka lehtësuar gjërat, her pas here nxjerr edhe probleme që gjitha do t'i ajustojmë, do t'i rregullojmë. Faleminderit edhe një herë. Ju falenderoj shumë dhe miropafshim. Miropafshim. Faleminderit edhe ju të nderuar teleshikues. Nga unë Artur Nura, miropafshim në emisionin e radhës.